Ju bëj thirrje që të rrëzoni akuzat kundër Kosovës, ju bëj thirrje të pranoni kërkesën e Shqipërisë për miratimin e një rezolute që kërkon një raport vijues lidhur me akuzat e paprovuara të turshme të trafikimit të organeve nga antarët e ushtrisë heroike të çlirimtare të Kosovës, një krim që nuk është kryer dhe kur nuk duhej t'i ishte atribuar. Por më lini ta përmbyll duke përsëritur këtë. Kjo nuk është as për hir të Kosovës e as për hir të Shqipërisë që ju duhet ta miratoni këtë rezolut. Është për nderin tuaj dhe besu e shmërin tuaj. Bota është mjaftueshëm keq në gjendjen që është. Të drejtat e njeriut janë rrezik gjithkund. Duhen luftëtar që të luftojnë për to, por nuk mund të ketë luftëtar nëse nuk ka besim. Dhe gjithçka ka të bëj me besimin. Zoti ju bekoft, ju të gjithve, Zoti e bekoft Këshillin e Europës. Faleminderit shumë.